Fundjava po afrohet edhe ne do dalim, po që para do bëjmë një everything shower. Minimum paktën një herë në javë me duhet të bëj një everything shower që të ndiem mirë me veten time, dhe sot do fillojmë me flokët edhe do bëjmë një dushë si thashë që të hekim zhulin edhe të harxojmë krejt ujin që kemi në shtëpi. Do jetë një video gjatë, kështu që sit down please, take a seat. Kjo është skrabi im i preferuar, nuk e di nëse mund të gjetë në Shqipëri kjo markë, po gjithë skrabët nga kjo markë Geomar janë fantastik. Hekim mirë dhe make-upin mas dushit, edhe po përdor këtë shkuën nga Bioten 161, e kam blerë te Tigo Tasso, është këtu në Itali. Unë u ringjalla dhe jemi përsëri në habitatin tim me bizhamat e mia roze dhe tani do përdor këtë pak krem që ka ngel nga Nivea. Ky është kremi im i preferuar. Më pëlqen shumë edhe ky versioni blu, ama këto kohë të fundit kam përdor këtë, nuk e di pse, më pëlqen edhe më shumë aroma. I love it. Vetëm gjë që më bën bezi është se kur e prelevoj nga këtu, më ngel gjithmonë poshtë ujit kremi dhe e kam shumë bezi, kurse në këtë rast është shumë praktik. Si në versin e dimër e urrej atë ndjesinë kur ke lëkurën super të thatë, kështu që përveç se kremit unë përdor edhe vaj. Mund të përdorni çfarë lloj vaji normal, përveç se ato që përdorni për të gatuar, por që unë po përdor këtë nga DM, se pata marr në këtë formë mini size varse më ik në Shqipëri dhe nuk e kam marrë, kështu që po e mbaroj tani. Kam provuar edhe të nga Nuxe dhe është super i mirë, normal. Është pak më i shtrenjtë, por e bën punën e vet. Dhe më vërtet është një ndjesi aq e bukur kur keni përdor scrub, jeni depiluar, keni përdor krem për trup, edhe vaj është. Tani erdhi momenti për të heq vetullat edhe për të heq mustaqit e mia. Për sa i përket vetullës, unë thjesht e pastroj nga poshtë edhe mundohem që të shkurtoj pak bishtin që të japi atë efekt kështu lifting. Se për mustaqit e mia do përdor këtë. Kam përdorur atë nga vit, nuk e di se si quhen, po që më shkaktojnë shumë alergji, nuk e di për çfarë do lloj arsye dhe kushtojnë edhe shumë shtrenjtë dhe nuk hekin gjë, kështu që po marr këto janë ato që preferoj. Nga Strap. Po mbjet turp me ju tregu se sa skuq jam, ama ishte nevojshme. Një nga hapët e fundit është që të thaj flokët me Dyson dhe nuk ju tregova as produkte që përdor për flokët në dush, nga që tani sa i kam blejt dhe du pak me i provu, nuk du me thonë kjo është produkti dhe pastaj s'më pëlqen. Se shoh veten kështu kaq e skuqur, gjithsesi bën edhe vizën pak më ansore, se më kishte marrë malli. U bëna nostalgjike sot, si gjithmonë, dhe thash të rikthehem si në verë 2025. Ndërkohë po shikoj edhe pjesën e dytë të sezonit 4 të Bridgerton dhe shpresoj që mos më zhgënjej, sepse kam prit 1 muaj për këtë. Domethënë, më shumë se 1 vit. Edhe tani kam pritur edhe 1 muaj tjetër. Flokët i rregullova, nuk është se kam rregulluar dhe super mirë, se gjumë do flej tani edhe nesër do i rregulloj përsëri. Po aplikoj këtë kremin hidratues është nga Avene, Hydrance Light e quhet, është fantastik, është kremi im i preferuar, perfekt edhe për poshtë make-upit. Tani para se të flej gjumë, do laj furçat, por un po i them natën e mirë që tani sepse u lodha vallaj.